E një dasje për strategjinë socialistëve në këtë nisje të fushatës. Po, në fakt, pas dy mandatesh dhe perspektiva një mandati të tretë kuptohet që kërkon energji gjëmi strukturura dhe qasja e target grupit. Pra, ideja është kush është target grup që Partia Socialiste ose Rilindja më sakt ka për objektivin e vetë. Një hapje me drejtuar rinisë, por nuk e dim tash edhe nga moshat, rinia prezente në shesh majca pa mund të varioj nga mosha 16 deri në moshën 50 vjeç apo 60 vjeç, por problemi është që ndryshe nga herët e tjera është marrë në formën e një qasje më të qetë, pra një qasje muzikore le ta themi. Por që është një energji që duhet hidhet nga e para, por deri diku edhe një strategji e lodhur mund ta mendoj deri diku.